Ndërkohë, Koli, jemi në pritje të zbardhjes së emrave të personave të cilët janë vënë pranga ditën e sotme, por janë plot 11 edhe të 6 të tjerëve të cilët janë shpallur në kërkim, 5 prej të cilëve ndodhen jashtë vendit për të mësuar më shumë në lidhje me ata të cilët kanë qenë përfshirë në këtë çështje, ashtu sikurse është tashmë si dosje hetimore edhe nga SPAK çështja e inceneratorit të Fierit. Flasim konkretisht për Fierin dhe më pas siç janë edhe çështjet e tjera të Elbasanit dhe të Tiranës. Ka zhvillime të rëndësishme, sokol nga aktualiteti, ka një dënim të artistes Mimosa Ahmeti nga ana e gjykatës së Tiranës për një ndërtim dykatësh paleje në banesën ku ajo jetonte në zonën e Petrelës. Çfarë thotë ky vendim dhe konkretisht për çfarë e akuzon prokuroria Mimosa Ahmetin? Në fakt është një gjyqi i cili është zhvilluar pra në gjykatën e Tiranës për sa i përket një personazhi të njohur pra të artit në Shqipëri, Mimosa Ahmeti, e cila në vitet e fundit ka bërë pra një ndërtim paleje pikërisht në vendlindjen e saj. Në fakt, i gjitha ka ardhur për shkak se kjo e fundit praktikisht të paktën sipas vendimit të prokurorisë së Tiranës nuk ka pasur një leje konkrete për sa i përket ndërtimit, ndërsa patjetër që janë ndjekur gjitha procedurat ligjore për të bërë të mundur pra dërgimin në gjyq të çështjes. Dhe është e njëjta gjë pra që ka ndodhur edhe me vendimin e gjykatës, me dënimin e zonjës Ahmeti me 40 orë shërbim prove në komunitet. Siç praktikisht thot edhe materiali që ne kemi arritur të sigurojmë, duket qartë që sipas institucioneve gjithçka ka qenë në rregull me vendimin, por ajo çfarë duhet teksuar është se ky ka qenë pra një lajm i cili ka përhapur jo pak zhurmë në lidhje me dënimin, duke parë pra edhe atë krahasimin që kryesisht bëhet jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në media, në lidhje me mungesën e forcës së ligjit kryesisht në biznesmen të fuqishëm që ndërtojnë paleje, por forcën e ligjit po ashtu në personazhe të më të vegjël, siç është rasti i zonjës Ahmeti apo rastet e tjera të qytetarëve të thjeshtë. Gjithsesi, nga ana ligjore duket se vendimi është arritur të arsyetohet nga ana e prokurorisë së Tiranës, është kërkuar pikërisht dënimi dhe gjykata ka vendosur pra pikërisht për ndërtimin e këtij ndërtimi pa leje, dënimin e saj. Edhe në fotot që ne kemi arritur të sigurojmë të godinës, duket qartë që pavarësisht se ajo ka pretenduar të paktën para gjykatës se kemi të bëjmë me një riparim të godinës për shkak të dëmtimit nga ana e tërmetit, me sa duket përmes fotove dallohet shumë qartë që kemi të bëjmë me kolona të reja, pra praktikisht një ndërtim pothuajse nga fillimi i gjithë godinës dhe kjo pa patur një procedurë ligjore për të marrë një leje pranë institucioneve shtetërore. Dhe për këtë arsye me sa duket është gjetur fajtore dhe ka çuar deri në dënimin e saj nga ana e gjykatës së Tiranës.